Komisioni Europian u propozoi vendeve antare të Bashkimit Europian që t'i lehtësojnë kufizimet aktuale të udhëtimeve jo thelbësore për qytetarët të ashtu quajturave vendet të treta. Rekomandimi vlem për qytetarët e vaksinuar kundër virusit korona me vaksinat të miratuar nga Agencia Europiane e Barnave EMA. EMA dheri më tash ka miratuar vaksinat e kompanive Pfizer-BioNTech, Moderna, Johnson Johnson dhe AstraZeneca. Si pas propozimit të Komisionit Europian, të gjithë personat e ashtu qua i turve vendet të treta që janë të vaksinuar me njërën prej këtyre vaksinave mund të udhëtojnë në bashkimin Europian. Sa i përket vaksines ruse Sputnik V, ajo është ende në procesin e analizimit nga EMA. Zyrtarët të Komisionit Evropian thanë se derisa të miratohet zyrtarisht përdorimi i kësaj vaksine, njerëzit e vaksinuar me të nuk bëjnë pjesë në grupin e qytetarëve që mund të udhëtojnë lirshëm në vendet evropiane. Komisioni Evropian propozon të lejohet hyrja në Bashkimin Evropian për udhëtime jo thelbësore, jo vetëm personave që vijnë nga vende me situatë të mirë epidemiologjike, por dhe personave që kanë marrë dozën e fundit të rekomanduar të vaksinës, të miratuar nga Bashkimi Evropian thuet në komunikatën e Komisionit Europian, që është krahu ekzekutif i BES. Bashkimi Europian ka vendosur kufizime për të gjitha u dhëtime të jothel në mars të vitit të kaluar, kur edhe ka shpërthyër pandemia e koronavirusit. Për të kufizuar rezikun e importimit të varianteve të reja të virusit korona, Komisioni Europianë propozojë gjithashtu të ashtuqua i të rënë frene urgjente, që do të mundëson të vendosjen e kufizimeve të shpejta të udhëtimit për vendet ku situata shëndetsore për kejtësojët ndjeshëm. Vendet antare të bashkimit Europianë do të filojnë të diskutojnë propozimin të martën, marveshje e tyre është e nevojshme për të avën atë në fuqi.